Lidhja Social-Demokrate Maqedonisë sot zgjedh kryetarin e ri të partisë. Lideri aktual i LSDM-s Venko Filipçe është kandidati vetëm për kryetar të partisë në zgjedhjet e rregullta brenda partijake. Zgjedhjet po mbahen në organizatat komunale të LSDM-s në mbar vendin në 78 vend votime, të cilat u hapën në orën 8 të mëngjesit. Votimi vazhdon deri në orën 20. Kompetent për realizimin e votimit është Komisioni Qendror i Zgjedhor i partisë. Nga LSDM informuan se komisioni ka konfirmuar dhe ka mbyllur listën zgjedhore, në të cilën në mënyrë aktive janë regjistruar 23.712 antar. Është siguruar material zgjedhor, paravan për fshekësi gjatë votimit, kuti për zgjedhje, shenja dhe gjithçka që është e nevojshme për ditën e zgjedhjeve. Të gjithë antarët e LSDM-s të regjistruar në mënyrë aktive mund të votojnë për zgjedhjen e kryetarit në komunën e tyre në një vend votim adekuat. Antarët që votojnë duhet të kenë me vete kartelen elektronike të antarësimit të LSDM-s dhe një dokument identifikimi personal të vlefshëm të sëmurë dhe të pafuqishmit votuan të shtunën. Rezultati do të konfirmohet pas përfundimit të procesit të votimit. Zgjedhjet brenda partijake për kryetar të LSDM-s paraprakisht ishin caktuar për 16 mars, por u shtyn për shkak të tragjedisë në Koçan. Filipçe u zgjodh në krye të partisë në qershor të vitit të kaluar, në zgjedhjet e jashtëzakonshme të cilat LSDM i organizoi pas dorëheqjes së Dimitar Kovacevskit për shkak të rezultatit të dobët në zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale. Filipçe kësaj radhe do të ketë mandat 4 vjeçar.